Tre persona janë arrestuar sot nga policia Lezhës në kuadrë të operacionit Tempulli. Të arrestuarit janë Kastrio Qupi, Paulin Qupi dhe Skender Malaj. Në mjerdit u arrestuar në flagrancë shtetasi Kastrio Qupi, 26 vjeç dhe Paulin Qupi, 23 vjeç, kushërinjë të dy banues në fshatin Simon. Pasi gjatë kontrollit në një ambient në afërsit banesave të tyre, janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale rrëth 4.3 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Ndërkohë në Lezhë u arrestuar në flagrancë shtetasi Skender Malaj, 40 vjeç banues në Lezhë. Pasi gjatë kontrolleve fizike dhe në automjetin me cili qarkullonte, ju gjetë dhe ju sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Një sasi lëndë narkotike kokainë, gjatë operacionit u sekuestruan rreth 4.3 lëndë narkotike cannabis sativa dhe një sasi lëndë narkotike kokainë.